që anisin në tingujt e pianos dhe violinës. Të artistë të rinë po presnin derisa të zërë vend publiku gjerë që kishte marshuar salën. Me fikjen e dritave, aktorët vetë se ja filluan. Ata bën një lexim skenik të librit Fahrenheit 451 me regji nga Ardi Mejzini dhe skenografi nga Florent Kurtulani. Ndërsa aktorët të cilët luajtën ishin Daniela Markaj, Besart Zeneli, Raimonda Ahmetaj, Armen Zeqiri, Kaltrin Zeneli, Arta Lahu dhe Armen Balazhi. Ndërsa mesazhi kësaj shfaqje ishte thënia e autorit Jozef Bratski, krim i madh se djegja librave është mos leximi i tyre. Na trash apo na kputin, krejt. Me smej po atë u shkruan diqysh, po ta thën, të të shkiran diqysh. Normal, ti e gozë ja ke marrë dorën. Në fakt, që të dyja keni marrë dorën, 42 sekunda më të shpejtë. Fisnik, ti ka i stërpik me gaz në pas shumë kujtës. Jo për diçka po, po na fal edhe ne. E gjithë kjo ishte bërë për nder të festivalit të librit 2017, i cili organizua për të tretin vit radhazi me të njëjtin synim, edukimin publik në përmjet avukimit, përkatësisht në ndërgjecimin social rreth rëndësisë të librave dhe leximit të tyre. Këto aktivitete janë organizuar në bashkëpunim organizatën jo qeveritare TEA dhe qendrën sociale Termokes për nder të ditës ndërkombëtare të librit. Luta, nuk thash po gjon. Ju krejt. Të garantoj se nuk i thëmë kërkujt. Dhe ke fundit, veç një pyetje ke, pa qëllimshme. O, gja jam, më ka thonë që për një pyetje të ngjashme e kanë bajt policët 4 orë. Po, hajtë se nuk flasun, masi ku i shije me të ngjafshëm me sana. Më pas publiku në një panel të hapur diskutimi, pati rastin të dëgjonte për gjendjen e librit në Kosovë dhe kulturën e të lexuarit tek të rinjt nga figura publike. Me këtë rast, organizatori njëherë i drejtori organizatës ETA Agon Ahmeti, tha se ky festival është organizuar me baza vullnetare dhe që të gjitha me vetë financim pa përkrahje institucionale. Mendoj se kam të drejtën të jap një opinion edhe në emër të rinis. Ditë më parë, kisha një takim me zotrin Recep Çosja. Me që rast ishim duke diskutuar pikërisht për këtë temë, që jemi duke diskutuar sot. Ajna lavdroj për punën që bëjmë, mirë po edhe filloj të nga kritikonte me fjallët e tila si bravo që punoni për librin, kjo është ajo që i duhet shoqërisë tonë, mirë po, thoshte, ju duhet të bërtisni. Të rritë duhet të bërtasin. Bërtisni, sepse s'po ju dëgjohet zëri. Drejtori i bibliotekës Hifzi Sulejmani Munish Hyseni, tha se interesimi për lexim në këtë bibliotekë është i kënaqshëm. Në bibliotekën e qytetit, vazhdohen të lexohet libri. Vitin që kemi lënë për 9 muaj, për aq sa ka funksionuar, të antarësuar kanë qenë. Shkrimtarët janë hero, që shkruajnë librat veç me vullnetin personal, e më së mire dëshmon sot edhe kjo organizim që është bërë për nder të ti, kështu shpreh shkrimtari Ibrahim Kadriu. Është një kënaqësi kur për shkrimtarit i për të mundësia që të flasë diku në ndonjë kanalgjesh për që i kësisoj, me një manifestim tim që ka për bazë librin. Librin e kem, bibliotekarët e dinë se qka është libre dhe që merën me libre. Kështë ne shkrimtarët, librin e kem një barë të ranë që e mbaj me veti. Edhe shkrimtarët të në konsideroj se sot në këto kushte, e ndigjum para prakisht fjallin që dhe që ka thonë edhe Recep Çosja, shkrimtarët janë hero. Ndërsa Burim Kursani, i njohër për publikun si Bim Bima, dha një mesazh për të gjithë të rinjtë. Telefonat këmë ftyr, edhe që ta është mësë me ledzu është krem, si feks që është matëja e këti, me kësa ndëdhije këto. Edhe kisha thonë që libri është mjeti ma i mirë kër vjen puna me u mush me informata, sen që se nuk je njeri informu, ma të rje njeri pa kulturumë. Edhe kësha pas që fket ata që kanë qërë me umarë me shkrim, se për me
i qit ato ndjenjat e tua në letër, në fjali do është me pas fjallor, fjallor nuk më nëshme pas të këshyrë televizor, të këshyrë filma, fjallor më nëshme pas veç të ledzu, që ose dënë me shkri zemrën letër, ledzani. I pranishëm këtë panel ishte edhe gazetari Milaim Zeka, a i theksoj se ende përdorët dhunda i fëmive në mënyrat të ndryshme. Qënë se jam para këti brezi kaqë bukur, para brezi të ri, po mendoj në radhë parë të kë femiria ime, edhe në radhë dytë të kë vajzat e mija, do me thonë një tërgim të shkurtër fëmive tonë, sepse besoj që një tërgim imi jetësor është ma shumë se me i mojtë një ligjerata. Në radhë parë me pasen do njerë me umorë me politikë, kisha investu vetëm qërë dhe të fëmive. Kisha dashtë me rritë një brez të lumëtur me qërë dhe të fëmive. Në radhë dytë, kisha dashtë që fëmitë tonë mësë me ngarku atë shumë me detyra që shi ngarkujnë gjithë ditë në shkollë. Pas publiku pati rastin të dëgjonte zërin e bukur të korit të shkollës Prenk Jakova. Ndryshe kjo datë ka filluar të shënohet në vitin 1995, organizuar nga UNESCO-ja, si ditë simbolike për letërsinë dhe leximin. Kjo ditë është bërë sinonimike me leximin në kujtim të datës së vdekjes së tre shkrimtarëve të mëdhenj, William Shakespeare, Miguel de Cervantes dhe Galgigaso de la Vega.